Edhe pse në të torë të vitit 2017 u arrit marveshja për rritje pagash mes Ministrit të Kulturës Kujtim Gashi dhe aktorve të teatrit kombëtar të Kosovës, në gjirologarit e këtyre të fundit duket që paga vazhdon të dale njëjt. Ky fakt ka bërë që dita apuntorve t'i gjejnë në grev aktorët e teatrit kombëtar të Kosovës. Përfasuës i shoqatës sindikale të këti institucioni, Shkelzen Veseli, tha për radiotelevizionin 21 se greva ka filuar më një maj dhe do të zgjaz deri në marjen e një premtimi serios për zgjidhjen e kërkesës të tyre. Po në greve në kemi paralajmruar dhe jemi në greve, sot, aktorit të atit komtarë, dhe do të vazhdojmë të jemi dhere të kemi një premtim real dhe të besushëm që ne të apezullojmë ose të ndalim greve në përfundimishtë. A i tha se një takim tjetër do të realizohet gjatë të martës me trupën rezidente të teatrit kombëtar të Kosovës për të vendosur për hapat e më të të grevës. Ne do të akuemi në isra aktorët edhe do të vlerësojmë këto premtime që janë që janë bo dhe sot, kemi pas po disa komunikime të, të nivellit me, me këshiltarët e ministrit, nëse vlerësojmë që këto premtime janë të zbatushme, janë të besushme, atëherë ne mund, mund të, të vlerësojmë që të rikëthejmë punës për këtë javë dhe i sa të vjenë ministri, edhe atëherë të, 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 të shqyrtojtë mundësia tjetër. Të të kërkesat e tyre vazhdojnë të jenë të njëjtat. Po, në kure patëm pezullu grevën atëherë, patëm marë premtim për Ministrisë Kulturës që kërkesa jonë do të zgjitha që ka qenë kërkesa bazë rritja e, e pagës të aktorve dhe, dhe punëtorve të teknik të atërë mëtarë. Këtu ka qenë premtimi ty në kjo edhe për këtë shkak në patëm pezullu atëherë grevën, me që ende nuk, nuk është realizu, nuk është konkretizu a i premtim, Përëmtimi ka qenë që prej, prej anorit rrugat të, të jenë më rritje. Veseli tha se pavarësisht se kjo tashmë mund të logaritet si pune kryer me gjithat të detajet e mbetura kanë paralizuar këtë nismë. Dje dhe sot, si do mos, ka pas, ka pas angazhim në disa rafshe që i bjen për edhe për i kshili të atit, për kshiltarve të ministri, dhe i të ministri, edhe instansat më të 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 shtetit që kjo puna jonë përfundimisht më kry, me që jemi të fundi edhe Koncept, koncept dokumenti ka kalu ma herë në qeveri, kjo, kjo problemi ma i madhë që ka qenë. Ta që jemi të folë për disa finesat vogla që janë të, absolutisht të, të zbatushme dhe kërkesat që i kemi nasë i aktorë të antit komtarë, si shoqa sindikale, janë, jemi të bindu që janë plësit, plësit të realizushme se kanë të bojnë me disa detaje shumë të vogla nëse kërkesa aktorve të teatrit kombëtar të Kosovës nuk realizohet dhe greva trupës rezidente vazhdon, Premiera e shfaqës Kaligula me regji të kushtrim kodicit e planifikuar për datën 14 maj mund të anulohet. Kjo situat mund të zgjidhet nga Ministri i Kulturës Kujtim Gashi, mirë po vetën pasja të kthehet nga shtetet e bashkuarat të Amerikës, ku gjendet aktualisht në një vizit zyrtare.